unseren Jahrgängen noch wanken werden könnten. Die Jugend ist uns verschrieben und verfallen mit einem Gebet. Në prill të vitit 1941, me sulmi agresore fashiste, mbretëria Jugosllavisë pëson katastrofën e saj të tutshme. Jugosllavia u coptua. Serbia u hunë në ndretimin e drejtpërdrejtë të Gjermanisë, Kroacia u shpall e pavarur, kurse kryeqendra kroate i u dha hercogit italian Spoleto, kurse në fakt atë qeveriste shërbëtori fashist, kryeustashi Ante Pavelić. Në përbërje të shtetit kroatu përfshin edhe Bosnia e Hercegovina, ku se Slovenin e ndanë më dysh Gjermania dhe Italia. Malin e zi, si pas vullnetit okupatorve, e shëndruan në guvernant Italis, Hungaria Hortit e mori Bačkën, Baranjën, Međimurjen dhe Prekumurjen. Pjesën më të madhe të Maqedonis e mori mbretëria Bulgare, ku se pjesën më të vogël e pushtuan italianët. Okupatorët fashistë në teritorët e pushtuara vendosën një rend të ri, Tiranë. As njëra prej partive të shumta borgjeze në mbretërinë Jugoslave gjatë pushtimit nuk u ngrit kundër okupatorëve. Përkundrazi, shumica e tyre i ndihmuan. Qeveria e generalit Simović bashkë me mbretin Petri II Karađorđević lëshuan vendin. Vetëm Partia Komuniste Jugoslavisë u tregua si e vetmja fuqi politike e aftë për të organizuar dhe për ta shpirë popullin në luftë për liri e pavarësi. Lufta e prillit e dëshmoj vjene drejt të Partisë Komuniste të Jugoslavisë, duke të rrequr vërejtjen për rrezikun e vdekjes që i kanose vendit. Derisa lufta e prillit ishte duke vazhduar, më 10 prill të vitit 1941 në Zagreb, organizuan mbledhja e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Jugoslavisë, në të cilën u morë vendimi që të përgatitej vazhdimi i luftës dhe u krijua Komiteti Ushtarak në krye me sekretarin e përgjithshëm të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Jugoslavisë, Josip Broz Titon. Në proklamatën drejtuar popullit Jugosllavis më 16 prill të vitit 1941, Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Jugosllavis vuri në duke se vetmja dalje nga gjendja katastrofale është lufta aktive kundër pushtuesit. Partia vuri në duke edhe perspektivat e asaj lufte në të cilën do të lindë një botë e re, edhe do të krijohet një pavarësi e vërtetë e të gjithë popullit Jugosllavis. Proklamata përfundon me thirrjen për vëllazërim dhe bashkim të popujve të Jugosllavisë për luftë, liri dhe pavarësi. Partia Komuniste Jugosllavisë rritej dhe fuqizohej. Në të sosur të qershorit të vitit 1941, ajo kishte në radhët e veta 12.000 antarë, kurse në radhët e skojt 30.000 antarë. Numri më i madh i antarëve të saj kaluan në përshkollën e vështirë të punës ilegale, u kalitën në luftën klasore. Partia pati sukses të asigurojë kthimin në vend të shumë komunistëve që morën pjesë në luftën qytetare në Spanjë, nanën e ushtrisë republikane. Ishin ato kuadrë të çmueshme që ishin dëshmuar nëpër sprovimet e luftës. Puna e komunistëve nisi të ko rezultate. Diversionet dhe sabotimet u bën dukuri të përditshme. Prej prillit gjermëqershor të vitit 1941, komitetet ushtarake të krijuara në organizatat partijake të mbar vendit organizuan grupe diversante, mblodhën armë dhe bënin përgatitje për kryengritje të armatosur. Në
Në agun e 22 qershorit të vitit 1941, 190 divizioni hitleriani sulmuan bashkimin sovjetik në një front të gjatë 2 kilometra. Propaganda gjermane me të gjitha mjetet theksonte nevojën e shtruarjes së revolucionit komunist sovjetik. U zhvillua një luftë për masash të mëdha. Armate e kuqe për kundër guximit dhe qëndresës me sakrifica pëson të humbje. Sulmi ndaj bashkimit sovjetik nuk e befasoi udhëcinë e Partisë Komuniste të Jugoslavis. Tito prej kohësh kishte paraparë se do të ndodhte konflikti ndërmjet Rajhut të Tretë dhe bashkimit sovjetik dhe se lufta e dytë botërore do të marrë dimensione çlirimtare. Sulmin e 22 qershorit ndaj bashkimit sovjetik, udhëcia e Partisë Komuniste të Jugoslavis e vlerësoi si një çast të favorshëm për përgatitjen e kryengritjes së përgjithshme në Jugoslavi. Me 22 qershor lëshohet proklamata historike drejtuar popujt Jugoslavis, në të cilën në mes të rashtuarit serb, kroat, sloven, maqedonas e tjerë, tash erdhi çasti vendimtar që të çlirohemi nga robëria e padurueshme dhe e urryer fashiste. Ky është të çasti më i përshtatshëm që të qironi hesapet me armikun, këmba e ndyrë të cilit po e shkel vendin, po e shkel lirin tonë. Me proklamatat të ngjashme i u drejtuan popujve të Jugoslavis edhe udhëtësitë republikane dhe krahinore. Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Jugoslavis i bënte thirrje klasës punëtore, fshatarësisë, rinisë dhe të gjithë popujve të Jugoslavis që të bashkohen në luftë kundër pushtuesve fashistë. Me 27 qershor u krijua shtabi suprem i aradhave partizane, nacional qimtare të Jugoslavis, në krye me Josip Broz Titon. Shtabi ishte trupi më i lartë organizativ që do të udhëqte luftën e armatosur. Shoku Tito me njeri përpunoj bazat e strategjisë luftarake dhe konceptet e zhvillimit të kryengritjes armatosur, duke zbatuar taktikën dhe organizimin partizanë. Këtë koncept, shoku Tito e parashtroi në mbledhjen e historike të Biros Politike të Komitetit Qendror që mbajt më katër korrik në Beograd, në vilën e Vladimir Ribnikarit, në të cilën mbledhje u muar dhe vendimi që të shpërthej kryengritje armatosur e popujt Jugoslavis kundër fashizmit, pushtuesve dhe tradhtarëve të vendit. Si pas këti koncepti, genial dhe shumë original, lufta partizane si formë kryesore luftës armatosur pa tjetër duhej të përfshinte marë teritorin e Jugoslavis të rritej dan nga dal në luftë të përgjithshme popullore. Fillimin e kryengritjes armatosur e shënuan të shtënat e 7 korrikut të luftëtarit të Spanjës Žikica Jovanović në Bela Crkvë, afër qytetit Krupanjë në Serbi. Prej fundit qershorit, gjerkah mesi i gushtit, në Serbi u krijuan 21 arava partizane. Në gushtin e shtator, aravat partizane të Serbisë kishin vënë nën kontroll një pjesë të madhe të territorit të Serbisë perëndimore, çlirohen një varkë qytetesh dhe në mes tyre Užicën, e cila u bë qendër e udhëheqësisë së luftës armatosur të mbarë Jugoslavisë dhe simbol i krenarisë dhe i pathyeshmërisë së njeriu në Jugoslavi. Kryengritja masive popullore në udhëheqjen e komunistëve të Malit të Zi shpërtheu më 13 korrik të vitit 1941. Gjatë vetëm 2 javësh, ajo mori aq hov, sa që populli armatosur e pastroi gati tër Malin e Zi dhe detyroi njësitë pushtuese italiane të kërkojnë strehim nga garnizonet e qyteteve më të mëdha: Cetinje, Podgorica, Titograd, Nikšić dhe Pleble. Shumë qytete të Malit të Zi ranë në duart popullit të armatosur. Në Malë të Zi, në ditët e kryengritjes, kishte 32.000 luftëtarë të armatosur. I qitën nga radhët afro 5.000 ushtarë italian dhe oficer dhe u morën një numër të madh armësh dhe material tjetër luftarak. Më 27 korrik fillon kryengritje armatosur edhe në Bosnjë e Hercegovinë, ku se në të sosur të korriku, edhe në gusht, forcat kryengritse mundën të pastrojnë nga armiqtë
bosanska krajina, Bosnë Perëndimore, dhe të korin sukseset të mëdha në territoret kryengritse në Bosnjë e Hercegovinë. Në Kroaci, kushtet për zhvillimin e lëvizjes nacional shqimtare ishin veçmas të ndërlikuara. Udhëtësia e partisë fshatare, Kroate dhe kisha katolike në krye me Alojz Stepincin, u dha një përkrahje aktive ustashve në krye me Ante Pavelićin, të cilët bënin një propagandë nacionaliste dhe i mshonin thik popullsisë serbe dhe komunistëve të Kroacisë. Pa marë parasysh terrorin e hatashëm, masakret masive të gjakpirësve, partizanët kroat të udhëquar nga Partia Komuniste e Jugoslavisë i filluan aksionet virtarake. Ustashve nuk u shkoi përdore ta pengojnë lëvizjen nacional shqiptare. Duke i bashkuar njerëzit punonjës nga fronti shqiptar i mëparshëm, Partia Komuniste e Slovenisë bënte përgatitje të suksesshme për kryengritjet armatosu. Përkundër kushteve jo të favorshme, pranisë së garnizoneve gjermane dhe italiane, po ashtu edhe të rrjetit të madh të komunikacioneve, më 22 korrik partizanat i nisën aksionet luftarake. Në Maqedoni, lufta armatosur kundër okupatorëve filloi diçka më vonë sesa në viset e tjera të Jugosllavisë. Shkaku kryesor i kësaj ishte gjithsesi tradhtia në kryet e partisë në krye me sekretarin e komitetit krakinor, Metodija Shatorov-Sharlo. Vetëm qëndrimi vendosur i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Jugosllavisë në krye me Titon, i mbajtur gjatë kontakteve me Partinë Punëtore Komuniste të Bullgarisë dhe Kominternën, si dhe aktiviteti revolucionar i disa organizatave të Partisë Komuniste të Jugosllavisë për vendin, në Maqedoni i u kundërvuan Sharlos dhe ai u dëbua, dhe në këtë mënyrë i u bë mundshme udhëtësisë së re të Maqedonisë të veprojë në kuadër të Partisë Komuniste të Jugosllavisë, ta zbatojë dhe ta ndjekë rrugën e saj revolucionare, edhe të inkuadrohet me kontributin i vetë të mëndët në kryengritjen e popujve të tjerë të Jugosllavisë. Me masat e ndërmara për rregullimin e kushteve në parti për kryengritjet armatosur, Kahmesi shtatorit, në Shkup krijua Komiteti i Ri Krahinor i Partisë Komuniste të Jugosllavisë për Maqedoni, në krye me sekretarin Lazar Kolishevskin dhe me antarët Borka Taleski, Blagoja Muçe, Mara Naceva dhe Bane Andrejev. U krijua edhe shtabi ushtarak krahinor, si dhe shtabe ushtarake në viset më të mëdha. Numri antarëve të partisë gjenështator u rrit prej 300 në 700. Me këtë, Partia Komuniste u bë bazë e një mendët dhe solide për udhëqen e luftës sarmatosur e qëllimtare. Pas përgatitjeve të këtila dhe konsolidimit partisë në muajt shtator dhe tetor të vitit 1921, u krijuan edhe aradhat e para partizane, e Shkupit, e Prilepit dhe e Kumanovës. Aksionet e tyre luftarake më 11 tetor në Prilep dhe në Kumanov shënuan edhe fillimin e kryengritjes armatosur të popullit Maqedonas. Lufta e popullit Maqedonas dhe para së gjithash e komunistëve të tij në verën e vitit 1941, e cila në tetor u kurorëzua me aktin vendimtar historik, ishte padyshim përcaktimi më i rëndësishëm dhe fitore në historinë e popullit Maqedonas për ekzistencën e ti gjerë në fitoren përfundimtare, kombëtare dhe sociale. Ishte kjo një ngjarje kthesës historike në përpjekjet e popullit Maqedonas për qenësinë dhe individualitetin kombëtar, për bashkimin dhe barabarsinë me popujt e tjerë të Jugosllavisë. Lufta armatosur e radhave të para partizane, edhe pse të paktën në numër, të ndjekura me rreziqe. Megjithatë, ishte me rëndësi të jashtëzakonshme për ngadhnimin e vijës së Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Jugosllavisë në Maqedoni. Okupatori goditi ashpër aradhat e para partizane. Përveç aradhës së Prilepit, e cila edhe mëtej, pas 11 tetorit kryente aksione të suksesshme në rajonin e Prilepit, dy aradhat e tjera, ajo e Kumanovës dhe e Shkupit, pësuan humbje të mëdha dhe nuk mundën të qëndrojnë mëtej. Okupatori bullgar, i trulluar nga goditjet e para, zbaton represalje të ashpra, duke angazhuar tër aparatin politik dhe disa njësi të luftarake,
duke dashur në këtë mënyrë që ta shtronte me një goditje kryengritjen dhe tregonte se në Maqedoni patjetër duhet të ketë qetësi. Por çdo gjë ishte e kohë. Kryhen burgime masive. Vetëm në Pirle para 11 tetorit u burgosën 900 qytetarë, që do të thotë çdo 25 qytetar i këtij qyteti. Fillojnë burgimet masive dhe gjykimet e komunistëve. Këto shkaqe i goditën rëndë shumë organizata partijake. Burgosja Lazar Kolishevskit dhe punëtorëve të tjerë të dalluar partijak shkakton edhe ndryrime në udhëcinë më të lartë partijake, gjë e cila përsëri do të krijojë kushte për ndikim të fuqizuar të Partisë Punëtore Komuniste të Bullgarisë në Maqedoni. Me çka edhe më tej, me mjetet të reja e më perfide, do të pengohet politika e Partisë Komuniste të Jugoslavisë për kryengritje të armatosur në Maqedoni. Përfaqësuesi i lartë i Partisë Punëtore Komuniste të Bullgarisë, Bojan Balgarianov, me ndihmën e disa udhëzve të lartë të Komitetit Krahinor, përkundër fuqive të shëndosha të partisë, do të rvaten që ta mbajnë gjatë kohë fjalën kryesore në Komitetin Krahinor të Maqedonisë dhe ta pengojnë luftën e armatosur të popullit të Maqedonas, e cila do të shpërthej kahvera e vitit 1942. Aksionet luftarake të partizanëve në verën dhe vjeshtën e vitit 1941 në Jugosllavi korën fitore në çrimin e më së 40 qyteteve dhe krijuan territore të lira thuaj në të gjitha vistet e Jugosllavisë. Rajonet e shumta të shiruara për armikun ishin pengese madhe në përpjekjet e tij për të ndihmuar luftën nacional-shqiptare dhe revolucionin. Ato territore i thyen dhe i dëmtuan sistemet kislinge okupatore, e dërmuan forcën e armatosë të armikut, u apritin dhe dëmtonin lidhjet dhe i vështirësonin aksionet e okupatorëve. Në territoret e lira, një rëndësi vendimtare për zhvillimin e luftës nacional-shqiptare dhe të revolucionit pati krimi i organeve të para të pushtetit popullor. Organet e tyre të pushtetit që lindën në luftëra, populli i njihte si pushtet të tij, i zbaton të udhëzimet e tyre dhe i ndihmonte. Duke ngritur popullin në kryengritjet armatosur, Partia Komuniste Jugoslavisë nisi nga fakti se lufta shqiptare mund të jetë e suksesshme dhe do ta sjellë lirinë vetëm atëherë kur do të bëhet njëkohësisht edhe luftë për shërimin social të popullit të saj. Duke pasur parasysh këtë, Partia Komuniste Jugoslavisë në radhë të parë i theksonte detyrat për çrimin kombëtar që duhej të realizohej në bashkësinë e re të barabartë të popullëve të Jugoslavisë. Kjo krijonte mundësinë e bashkimit të gjitha fuqive shoqërore që u ngritën kundër robërisë fashiste dhe të zhvillimit të suksesshëm të luftës gjerë fitoren përfundimtare. Në vitet e luftës nacional-shqiptare dhe të revolucionit, u korën rezultate të reja. Përpjekjet e okupatorit dhe të aleatëve të tyre si dhe të fuqive të sistemit të vjetër borgjes që të imponojnë luftën qytetare dhe në këtë mënyrë të shuajnë lëvizjen nacional-shqiptare nuk patën sukses. Thank you.
Snaga e revolucionit nuk u shua gjë në fitoren përfunditare, gjë në krimin e Jugosllavisë së re, të bashkësisë së barabartë të të gjitha kombeve e komësive që jetojnë në tërë.